Përshëndetje, unë jam Semira, kjo është intervista e 60 sekundë për Priven. Aktrimi më i mirë për gjatë 90-tave apo tash? Për gjatë 90-tave besoj. Çka të mungon me plotësu veten? Ti shakon edhe balerin? Kë në këto momente e ke shëshar me çka ka? Virusin. Mirë me qenë, a mirë me ni? Mirë me qenë. Kafën me apo pa shëqer? Me, shumë shëqer. Çka mendon se të trazon në shpirt? Overthinking. Humbja më e madhe se mirës? Mami. Të qenë rrit aktore, a paguhet? Po. Kure humbe virgjerin? Se besoj që intereson kjo përgjigje. Me kënga kolegët ke flirtuar? Me frajerin tem, tash që e kom burë. Në dashuria, ka vend për tradhi? Jo. Kusht ka lënduar? Kërkush. A ki viz të zonës Shëngen? Po. A je dashuruar mas kafshve? Po. Po të kishë një fuqin binatyrore, cilën do të zgjedhja? Me zbulu diçka që kishë me ndalu smundjen. A ke pasur mërdhën një dashurie me gjinin e njejtë? Jo. Sofia Loren apo Elizabeth Taylor? Sofia Loren. Mardhënia fundit seksuale. Para dy ditë.